Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Aplikoni u thullmove dhe krip të thojnë të këmbës në mbrëmje dhe të nesërmen do të habiteni. Myku i thonjë është jo vetëm i bezdisë shëmë, por edhe i dhimë shëmë. A i karakterizohet nga inflamacioni, dhimbje dhe intje e gishtit. Zverdja dhe plasaritja e thojit ose e thonjëve Këmhyk shfaqet edhe për arsye të ndryshme. Disa prej tyre janë dëmtimi i dobët i imunitetit, dërsitja e tepërt e dobët, çorapë sintetike dhe ekspozimi ndaj lagështisë në kushte të larta. Edhe trajtimet e këmbëve mund të jetë shumë i rëndësishëm aplikimi i recetave të ndryshme kundër mykut të thonjve. Përveç medikamenteve, paketës që kanë efekta nësore mund të përdoren edhe disa bimë mjekësore, vajra natural dhe lëngjët të frutave në të njëjtë nko për të zgjidhur problemin tuaj. Një prej tyre është edhe përdorimi uthullës së mollës. Bëni një banjo për këmë duke përzirë një filxan me uthullë mollë dhe një filxan me krip të trash në gjesh filxan me ujtë të ngrohtë. Banjo në këmëve mund të bëni 2-3 herë në ditë për të pak të 30 minutat. Jo mund të përdor një vaj esencial të portokali. Kjo vaj esencial mund të përdor e gjdo dit për t'i luer thojnët dhe për të kuruar infekcionet. I luen i thojnët dhe mba një këmbët me vaj për të pak të një orë. Jo gjithashtu mund të përdor një edhe mjedin e misrit. Misri në vetë vete përmba një dhojmi ku që nuk i bëndëm një rjud që mund të shkatroj edhe shumic në parazitve që mund të shfaqin infekcionet ndryshme. Përzjeni një filxan me mjetë të bluar të në 2 litra uj pas një ore e fut një këmbë dhe infektuar në të rëtësirë edhe e mba një për gjusëm ose më shumë. Ju gjithashtu mund të përdorni edhe sodën e bukës. Mëjku ka nevoj për një midis acidik që të shpërthej i plotësisht. Soda e bukës pengon këtë gjë, përzjeni me uj dhe më pas këtë përbërje, lueni thonjë të infektuar 3 dhejë në 4 rrë në dit. Vajarës e kokosit është një tjetër zgjidhje efektive, Vendos një një shtreset të hollë të vaj të vajtarës e kokosin mbi thonja efektuar dhe e mbani për të pak të në 15 minuta. Ky vaj është këllqyër mund të përdorët për lëkurën ndaj mund të përdorë një sajrë që dëshironi. Në ndihë do ju vje dhe vaj e rigonit. Vaj e rigonit është efikas këndër disa lojeve të mykut. Përzjeni disa pika të vaj të rigoni në një luk qaj me vaj u liri dhe lueni thonjt e efektuar. Kjo përbërje do tjetë vërtet efektive në trajtimin e problemi të vaj. Infekcioni mykotik i thonjve është shumë i përapur mes atletëve që një e ndryshe si këmbë e atletit. Një infekcion mykotik është një myk i cili futën në thonjë të gishtave të dorës të këmbës ose në lëkur në thua në zakonisht për mes një prerje të vogër. Thonjë të infektuar të këmbës zakonisht marri një njërë të bardhë ose të verdhë, myk u edhe me keratin që gjendë në lëkurë. Gjithashtu, shtresa dhe lëkurës, higjena jo e dur, përdorimi gjati këpucëve në grëftësia, lagështia dhe ersira, favorizojnë në shfaqen e zhvillimit të infekcioneve me kotike. Po pavarësisht këtyre mund të përdor një dhe këto recita efektive, të cilat ka në një larmishmeri të gjërë në lehtësimi në problemeve tuaja, aja. Si që është uthula e mullës. Uthula e mullës është ndërilace naturale më të mira për të kuruar mykun e thonjve veprimi i saj acidifikues i përzier më matë të sodës së bukës, lufton bakteriet fungale të thonjve. Bush një legen me ujtë vakët, shtoni një gotë me ujtë thellë dhe mbani këmbët për afro 15 minuta. Më pas, shtoni 5 luksot buke dhe mbani edhe për 15 minuta dhe tjera. Më pas, i fshini këmbët me një qopë për buku, kjo veprim, duhet të përseritet 2 dhe në 3 rë një javë për të sjedhë edhe benefitet kryesore. Vajarës e kokosit është një zgjidhje për kryer edhe për mykun e thonjëve. Vajarës e kokosit është ndër armisht e përbetuar të infekcioneve mykotike të thonjëve të këmbës. A i ka përmbajtje antibakteriale dhe antioksiduese. Merë një pak vaj kokosit dhe masajoni thonjë të dëmtuar disa herë gjatë ditës. Mosilani këmbët pas masajimi. Mjafton të imbani qorapet e pastra si një zgjidhje efektive edhe për të rritur funksionalitetet. Vaj i pëmër së qaj Vaj i pëmër së qaj të ka veti antimikrobike, antibakteriale shumë të furta. A i shërben për të kuruar armiku në thonjve dhe kruajtje në lukurën në mavjosur dhe poshtë të shputave edhe murti. Duke që një vaj i pëmër së qaj të shumë i koncentruar, a i duhet të holohet për para përdorimit. Bashkone një lukë gjedhe me vaj të pëmër së qaj, gjusëm lukë e vaj u dhe gjusëm lukë e vaj esencial portokalli. Përzjeni për bërës të vajrave dhe i të lidhen me njëri tjetëri. Me ndihme në një tamponi pambuku ose garës dhe sterile, luen i thojnë të dëmtuar dhe mbani ashtu për 30 minuta. Gjithashtu mund të mbush një legjen me ujtë të vakët dhe të hidhni 4 dhe në 5 pika vaj të pëmës të qajtë. I bani për 20 minuta dhe këto receta duhet të përdorën i përdorë të pak të ndyër një javë për të si edhe më shpejtë të rezultatet në thojnë të duaj. Pasit atë gjënit këtë video, dë juftoj ati bënit like dhe të shpërndani dhe atë në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqët e tur. Myku në thonjë, i njërë gjithashtu si një nga problemet më të përapura, simptoma kryesore janë, entja, trashja dhe qarja e thoi. Zagonisht nuk ka dhimbje dheri në momentin kur është të përapur infekcioni, myku përapet në disa kushte përpshi nivelin e që të pashit të lëkurës, të obërsim të sistemi të imun, qëndrimi i gjatë në lagështi, mbajtja e këpucëve për një kohë të gjatë, e kështu djersitja e këmve dhe qorapet, gjena e varfër dhe diabeti janë shkaktaret më kërëso. Nëse liet pa u kuruar, miku i këmve mund të shfaqet dhe të shkaktojit qarjet të thojt në shtresa madje mund të qojt në shduket totalet të thojt. Lajmë i mirë është të se ky myk i thojt është i kurueshëm dhe mund të përdorin metodat të pa kushtueshme. Ka shumë kura populore që mund të realizoni në kushtë shtëpje për të larguar të problem njërë ose dyrë në muaj. U e mullës është acidike dhe ndihmonë në parandalimin e përhapjes sa më të mykut në thojnë. Po ashtu edhe u thula vret bakterjet dhe mykun. Përzini sasit të barabartë uthullës thullës e mullës me ujë i fut një thojnë të në të për 30 minuta në ditë, pas kësa i thani mirë duar dhe këmbët, nëse do të përdojnë këtë metod për disa javë do të shikoni ndryshimet të mdha që do të ndodhi në trupin tuaj. Soda e bukës gjende në kuzhinën e shdoa vise dhe mund të përdojnët edhe për të kuruar myku në thonjëve, si dhe të neutralizoni erën e keqet të këmbëve. Shtoni gjusën filgjani sot buke që rek filgjani me produksit hidrogeni 3%, dhe gjusën filgjani krip dhe të shtoni edhe 4 filgjon me ujtë ngrohtë. I përshdjeni mishë të bashku dhe më pas shtoni qërek filgjoni u thullë të barë. I zhytë një këmbët ose duar në të përbërje për 10 minuta. Më pas e shplani me ujtë pasër dhe i thani mirë me përshqirë. E përshërit një procedurë në dyherë në ditë për disa javë me rahatë. Në ndihë mund jo vje dhe vaj e rigonit. Vaj e rigonit ka veti antiseptike, antibakteriale, antiparazitare, antivirale edhe kundur mikul. Kjo e bëna të një vaj trajtues efektiv për myku në e thonjve. Përzjeni 2 pika vaj rigoni me një luk vaj u liri. Aplikoni këtë përzjerje në zonën e barkut, e lini të paktën për 30 minuta, më pas i shplan duart ose këmë dhe i thani mirë. E përsëris një këtë procedur dhe e në ditë për 3 javë me ra. Listerina vret bakterjet në gojë, për mund të vrasë edhe bakterjet në thuat. Ajo përmban përbërës të tjerë të cilat së bashku mund të veprojnë nësi antiseptik i fort që vret bakterit të dëmshme dhe kërpulla. Në një e në hidhë një listarin dhe uthull të bardhe në sasit të barabarta, e fus një pjesët e prekura dhe i lini për 30 minuta, i përkon një thonjë këtë tuaj butësisht, i shpëlani dhe i thani mirë. I përsëris një këto metoda një ose dyherë një avë dhe i të pastroni plotësisht të problemin të tuaj. Udhra që e ndrysha antibiotiku natyror, atyror, ajo përmban një substancë që quet alicin, të cilat ka në veprimet të mira që luftoj në miku. Për të trajtuar miku në thonjve, sidomos duhet të miksoni vaj udhre me uthull të bardhë në sasit të njëjta, E aplikoni të përzire në zonën e infektuar dhe embuloni me një fash. E linje për pak ndoshta gjatë gjithë natës, e përsërish një zdo dhe dhe e të largohen infekcionet. Më kulloni vajnë, dhe mund të hidhni 2 deri në 3 pika në problemin të uaj të thonjëve. Lëngu i limonit ka veti antiseptike, po ashtu lufton edhe mykut. Acidit citrik të lëngu i limonit do të pengoj për api në mykut në thonjët të uaj si një zjedhja e përkryve. Pas i ta të gjonit këtë video, do juftoj ati bënit like, dhe ta shpërndani dhatë në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqë të duhet.